Shiko, se unë nuk e shoh kaq drastike. Natyrisht që ishte një lloj rufeje në qiell të hapur për Kiarën edhe për Luizin. Madje Luizi u përlot ose si një fletërrufe, siç kanë qenë ato fletërrufet e dikurshme që të nxirnin ato titujt me të kuqe, ku duhet të bëje edhe autokritik dhe ndonjëherë autokritika s'është se merrej shumë për bazë. Por nga ana tjetër, unë e shoh si një produksion, e shoh si gazetare dhe mendoj që aty kishte një element interesant që e ngacmon dhe e shtyn lojën drejt diçkaje, por duheshin kursyer disa detaje që nuk ishin të nevojshme. Të tipit? Sepse si element, po përmendja e ishve. Të Kiarës. Të Kiarës, mbase nuk ishte e nevojshme, sepse krijoi një lloj ftohje. Aty për aty u duke dhe Luizit sikur u fto komplet. Mbase mund të bëjë në një moment tjetër, kur edhe ata të dy të ishin më të konsoliduar, sepse siç kemi parë, quhen të dashur, por her pas here Kiara tërhiqet, sprapset, ka ato pasigurit e veta, siç e tha, dhe nuk ishte momenti për t'i hedhur benzinë zjarrit.